Të nderuar shikues, vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit 104.1 me pjesën e tretë të këtij emisioni dhe me musafirin në studio. E që për sot në këtë emision do të flasim për rolin e familjes tek personat me ankth apo depresion. Dhe në studion time e kam tëftuar psikologën Vlera Bokshi Okmata, njëherit edhe kolege këtu bashkë në RTI. Përshëndetje mi sërë dhe. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit edhe nga ona juaj. Atëherë pra jemi dakorduar që të flasmi për temën roli familjes tek personat me ankth apo depresion, duke pas parasysh që çdo ditë dëgjojmë probleme të shumta në familje, tek fëmijët, tek djemtë dhe vajzat që i kanë ato probleme të brendshme, e që her pas here ato probleme që i kanë nuk po i adresojnë tek prindrit apo tek të afërmit, por po dalin jashtë mureve të shtëpisë, jashtë lagjeve apo fshatit apo qytetit, duke e adresuar problem tek të tjerët. Por para se të flasni për këtë, mua personalisht më intereson, për besoj edhe dëgjuesve dhe shikuesve tanë, se ku është dallimi mes ankthit, depresionit apo stresit, a mund të fusim të gjithë me një thes apo dalloj? Po. Fillimisht para se të filloj të tregoj dallimin mes tyre, mua më pëlqej shumë tema, për shkak që ne jemi mësu zakonisht që shumë e nevojshme të flitet për ankthin, depresionin, në tema shabllojnë për simptomat, mënyrat e të i kalimit e tjerë. Po si do që të jetë, do të është tepër e nevojshme të flitet edhe nga ky këndvështrimi tjetër tek roli i familjes tek këto raste, duke e pas parasysh që do thotë roli i familjes është tepër i rëndësishëm në çdo pjesë të zhvillimit të fëmijës, shembull po e marr, po edhe gjatë kohës kur fëmiu do thotë pavarësohet nga prindërit. Dhe njëkohësisht fillon madje edhe ka gjasa që të ballafaqohet me këto problemet e ankthit, depresionit apo të tjera. Sa i përket ankthit, depresionit apo stresit, do të thotë këto janë tri elementet që atakohen njerëzit në përditshmërinë e tyre. Në përditshmërinë e tyre, secili njeri atakohet me stresin. Stresi do të thotë është gjendje njeriut që reagon, do të thotë njeriu në aspektin fiziologjik, reagon ndaj stresorëve të jashtëm. Dhe këta stresorë të jashtëm janë, mund të jenë, do të thotë, një provim në fakultet, mund të jetë një test në shkollë, mund të jetë një intervistë pune, e tjerë, e tjerë. Po përveç faktit që njeriu reagon, do thot, në aspektin fiziologjik, qoftë me dridhje, qoftë me djersitje të duarve, varësisht prej tipit e njeriu, do thot, se se cili e ka formën e vetë të reagimit ndaj stresit, ai normalisht që e përjeton edhe emocionalisht duke pasur trahurat e zemrës e të tjerë. Por, në momentet që stresi të i kalon, do thot, ato të i kalon normat që organizmi njëriut mund të përballoj, edhe jo se cili individ ka mundësi të përballoj nivele të njëjta të stresit. Do të thotë se gjithë shka mvaret prej personalitetit, prej vojave të jetës, etj. Atëherë gjithë sësi që ndikon tek individi e rritja e nivellit të stresit në masat të mëdha, atëherë kjo mund të kaloj në ankth. Ankthi, do thot, nëse i shikojmë simptomat, mund të jenë pak a shumë të njëjta me stresin. Por, stresi, do thot, streset e larta nuk kemi në përditshmëri, çdo ditë nuk kemi teste, çdo ditë nuk kemi intervista pune, masi veç i përmendëm. Po, si do që të jetë, nëse, do thot, kur këto streset e larta shkaktojnë që ne mos të arrim të realizojmë një aktivitet të caktuar, atëherë është problematike. Sepse nëse kemi stres para një provimi, për shembull, sa i përket studentëve në universitet, njihet në psikologji si eustresi. Stresi është ky lloj stresi, është stresi i mirë, i cili të nxit që ti më mësu edhe me tentu që me qenë so më i mirë në test, në provim. Mirë po, kur ky stres e arrin një nivel të lartë, i cili të ndalon për ti, si student, me shku në provim, atëherë është problem. Edhe atëherë kalon e gjendja ankthi. Edhe ankthi do të thotë, në këtë rast jenë trahurat e shpejta të zemrës. Ndjenja si kur po ngulfatesh. Jenë djersitja duarve, djersitja trupit. Shumë njerës në këto raste do të thotë, e përjetimi ankthit shumë shpesh ndodhë si me pas një sulm në zemrë. Edhe zakonisht njerëzit drejtohen direkt e mjeku i përgjithshëm, që është do të thotë që duhet të bëhet, për shkak se edhe psikologu kur don me bë një vlerësim, ka nevojë gjithsesi edhe për vlerësimin e mjekut, për shkak se na duhet të evitojmë të gjithë faktorët, do të thotë klinik, që mund të përfshihen te pjesa e ankthit. Kjo është për ankthin, ndërsa depresioni
është e kundërta e ankthit. Do thot depresioni, personi është person e gjendje, do thot komplet, ka pikëllim kryesisht, dhe ka shumë probleme që të zgjohet, ka shumë probleme të realizoj aktivitetet e përditshme. Për dallim nga ankthi, i cili do thot njërën mund ta stopoj nga realizimi i këtyre aktiviteteve. Mirë po njëreu, mënyra si trupi njëreu të reagon, është do thot me një energji shumë të madhe brenda ti, do thot me lëvizje të përshpejtuara, të pakontrolluara, me rrahje të shpejta të zemrës, dhe nuk mund të shtrihet, do thot nuk mund të qëndroj shtrirë. Për dallim nga personi që ballafaqohet me depresionin, ku komplet gjendja e tij është e shtrirë dhe nuk ka energji të brendshme për të zgjuar dhe për të vazhduar, do thot ditën ose për të shkuar në provim ose për të shkuar në një intervistë pune. Do thot ky pikëllimi është i paarsyeshëm, sepse ne normalisht që kemi raste kur secili momente të caktuara të jetës, qofshin ato rastet e vdekjeve apo rastet e provimeve, shembull kur ti nuk e pas sukses etj., atëherë do thot janë pikëllime shumë të arsyeshme që janë në përputhje me natyrën njerëzore. Mirë po, kur këto do thot nuk kanë arsye prapa vetes, atëherë normalisht që shihen si problematike edhe kanë nevojë për trajtim. Cilë është roli familjes me thekse veçantë i prindërve në raport me fëmijën kur ata mund të kenë probleme me ankth apo me depresion apo stres? Po, sa i përket pjesës depresionit dhe ankthit të fëmijët, do thot depresionit të fëmijët shfaqet kryesisht me shenjat si depresionit tek i të rriturve. Do thot nuk ka energji, nuk ka vullnet, nuk ka interes shumë të lartë për të pas bashkëveprim me fëmijët e tjerë, duke pas parasysh që moshat e vogla të fëmijëve, pjesën e socializimit, do thot e kanë tepër të nevojshme, edhe kanë dëshirë me qenë në anën sociale, do thot me fëmijët e tjerë. Ndërsa fëmiu që mundet me pas simptomat e depresionit, nuk i ka këto interesa. Do thot nuk ka interes për aktivitetet e jetës e tij të përditshme, qoftë ajo shkolla, qoftë loja e shtëpisë apo qoftë qëndrimi në shtëpi. Ndërsa sa i përket pjesës së ankthit, prej moshës ankthi është normal te fëmijët deri në moshën 6 vjeçare. Mirë po, duhet të dim do të simptomat normale të ankthit gjatë kësaj periudhe të jetës fëmijët. Do thot prej moshës 6 mujore deri në 3 vjet, fëmijët kryesisht ballafaqohen me ankthin e ndarjes. Se ankthi ka do thot pjesë të ndryshme. Ankthi i ndarjes është kur fëmiu do thot prej momentit që ai lind e krijon një atashim. Atashimi është një lidhje emocionale e fuqishme që krijohet mes fëmijës edhe kryesisht nanës së tij apo kujdestares. Edhe do thot nga mosha 6 mujore deri në 3 vjet, fëmiu ka shumë problem, ka të quajtura ekstreme, përjeton do thot simptoma të ankthit për shkak se kur nana don më u largu apo kujdestarja, kushdo qoftë që do thot e ka marrë përsipër kujdesin ndaj fëmisë. Edhe kjo është, do thot, normale. Nga mosha 3 vjeqare, deri në moshën 6 vjet, fëmijët kryesisht kanë simptoma të ankthit, siç janë frikra të ndryshme, e që prindrit shumë shpesh mund t'i shohin si probleme të mëdha. Por në fakt, në suazat e normales nuk mund të shihen si probleme. Deri në moshën 6 vjeqare, do thot fëmijët kryesisht këtë moshë kanë frikë nga arsira, kanë frikë nga insektet, kanë frikë nga kofshët, apo çka do qoftë që ata mund t'i rrethojë, edhe që ata e shfaqin atë frikë, e tregojnë te prindërit e tyre. Dhe kjo çka prindërit mund të bëjnë në këto raste është çka prindërit vet mund të bëjnë, do të pa orientim te një profesionist i shëndetit mendor, është që të bisedojnë me fëmijën dhe ta konkretizojnë çdo situatë nga e cila fëmiu mund të ketë frikë. Për shembull, nëse fëmiu friksohet nga një mace, shembull po e marr, e që shumë është problem të gjeneratat e mëhershme që njerëzit kanë frikra nga kofshët, ndoshta kanë edhe fobi, për shkak se nuk janë trajtuar, ose nuk janë mbështet që me adaptu me prezencën e kofshëve në jetën e tyre. Në jetën e tyre është fjala dhe jashtë shtëpisë, nuk do të thotë që gjithse si kofsha du t'jetë në shtëpi. Po për shembull, nëse një fëmi ka frikë nga macja, atër prindi mund t'a ofrojë një mace që ta
që fëmiu nuk do të thotë që fëmiu me e marrë dhe me dhunë, me zorë, me nëzitë, qaj, me fillu me prejkë macen. Po si do që të jetë, me afru të pakten me e po fëmija. Ta shë si cili prind dhe din nivelin e frikës që fëmiu i ti e përjeton në raport me macen. Po me shku në hapa shumë gradual, diri sa fëmiu ambientuat me një situatë t'il. Mirë, po qka do që të i kalon të thotë moshën para shkollore dhe fëmiu e fillon shkollën edhe vazhdon të jetë me frikra, atëherë do thotë ndoshta, në momenti që prindi e shetë që këto frikra fëmiu po rriket, edhe nuk po largohen, atëherë normalisht një vlerësim nga një profesionist i shëndetit mendor gjithmonë është i mirëseardhur. Mirë po, edhe këto pjesë të tjera, për shembull, te fëmiu mundet me ndiku ndrimi i shkollës, fakti që e ka një test, janë normale reagimet e fëmijët në këto raste. Po tek çështja e fobisë, shpesh e din që fëmijët nuk mirën parasysh nga disa prindër. Do thot, nëse shprehemi në jargonin popullor, maca se ka hanë kërkan, ose filan shpenza apo shtonza nuk e ka mitë kërkan, dhe mjaftën me përgjigje ndaj fëmijës. Për prindin, në fakt për fëmijën është shumë e rëndë. Në fakt, unë këtë pjesë e shoh si abuzim psikologjik që i bëhet një individi, qoftë fëmijë apo i rritur, se e njëjta veprohet jo vetëm me fëmijët, por edhe me të rriturit. Kur një fëmijë ka ndjeshmëri frike të lartë, ndaj një objekti, një insekti, një kafshe, edhe nuk e merë mbështetjen e duhur, nuk e merë mirë kuptimin e duhur, atëherë edhe kur një fjallë e prindit kërkon nuk e ka hungër moca, kërkon nuk e ka hungër qeni, do thot ti automatikisht po e abuzon psikologjikisht me faktin se po ja ignoron komplet në ndjeshmërit e ti. Pa, mund të me bërë dhe më të fort fëmin se duhura adaptuat mësot që paska rezik, po, atë sa a i ka mëndu? Po, ne normalisht që duhet të kontribuojmë që fëmin me adaptu, po që shtash pak ma herët me shku të tot me hapa shumë gradual. Jo shumë direkt, si që shkojmë jo shumë direkt, në disa raste. Jo, normalisht, sepse ne frika, nëse unë nuk friksohem për një mace, atëherë dikush mundet me u friksu ekstrem shumë edhe një balafaqim direkt mundet me shkaktu dhe trauma. Shembull për e marë, nëse për ne gjendja luftës në Kosovë, kemi pas, do thot për ne është përjetimi më ekstrem që e kemi pas si popull, ose nëse e marrim një individ që ka pas përjetim lufte, atëherë për dikë tjetër që jeton në shtetet perëndimore dhe ka jetën luksoze dhe nuk është ballafaquar me vështirësitë që ne jemi ballafaquar gjatë jetës, siç është pjesa e luftës, për ato vdekja një kofshë mund të jetë traumë. Do të thotë, kemi shumë dallime. Nuk është e njëjta këtë gjë. Nuk është e njëjta, për shkak se njerëzit i përjetojnë gjërat në forma shumë të ndryshme, po ashtu varet edhe prej përjetimeve paraprake, prej mënyrës që është një rritemi e tjerë e tjerë. Kështu që nëse të shkojmë ato metoda, do të thotë, klasike, që bëhet më i fortë, do të thotë, është, do të lënë kohë. Kjo mënyra se si po rritemi është që rinia e ditëve të sotshme është prapë përmes teknologjisë. Dhe nuk është që ka pa kafsh apo ndoshta edhe shpenz me sy të vet ose ka pa në ndonjë kopë zoologjik nga larg dhe nuk është adaptuar që mi kalu moca ka dera ka shtëpia më ndonjë ndonjë. Dhe kjo ka efektin e vet ona e teknologjisë, normalisht që ka efektin e vet. Se nuk është e njëjtë që të tasho është një kofsh në iPad ose në telefon ose në televizor edhe ndrysh është me po në vazhjonin direkt, fizikisht. Folim pak për fëmijët, për përdojnë tek të rritrit, sepse këto problemet, nëse nuk përgabohem, për shofë që më shumë përgabohem problemet të rriturit, të cilët janë të pjekur në mosh dhe janë tashmë të vetëdishëm se qëfar dhe përojnë, duke ankuar për problemet të shumë ta në aspektin psikologjik dhe ato problemet të branqme që po i kanë jo rolëherë, po janë edhe me fatalitet, duke pase për bëndë dhe vrasje, pasahidhe nga kati 5 e 6, për shkak të një problemi ndoshta të vogël që ka mundë pas me partnerin e tij apo të saj, apo edhe problemet e ndryshme të familjes. Në këtë rast një pjesë e madhe e tyre nuk po i adresojnë problemet tek prindrit, për shembull tek nona apo baba, apo edhe vëllau e motra, por vijnë tek ju psikologët apo shkojnë edhe tek hoxhallarët. Pse me kalu një urë kohë gjatë edhe me kalu tek dikun tjetër kur i ke njerëz të familjes afër që ndoshta mund me ofruar zgjidhje, a mundën prindet me ofruar zgjidhje dhe çfarë mund me ofruar atyre që kanë këto probleme? Që familja është mbështetja më e madhe për secilin individ, qoftë fëmijë apo edhe i rritur. Dhe kjo është pikërisht ajo që ne e folëm deri tash sa i përket fëmijërisë hershme, ndikimi të saj edhe gjatë moshës kur ne rritemi. Do të thotë sepse gjurmët e fëmijërisë hershme janë të pashmangshme gjithmonë gjatë jetës sonë.
Mosha 0-6, 0 deri në 6 vjet, do të thotë është mosha kur formohet personaliteti i një fëmiu. Edhe normalisht që shumë faktor bën bashk dhe ndikojnë tek një fëmi që ai do të formohet si personalitet edhe nesër pas nesër të jetë pjesë shoqërisë. Edhe fakti që të rriturit sot po flasim për problemet e shëndetit mendor, unë si psikologe e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, për shkak se ne gjithmonë në gjendje të flasim për dhimbjen e kokës, dhimbjen e dhëmbit, dhimbjen e këmbëve, çfarë do lloj dhimbje që ne e kemi përjetuar në aspektin ton fizik, kemi qenë në gjendje ta tregojmë përveç përjetimeve tona emocionale. Edhe kjo tregon një ecje, një hap përpara sa i përket çështjes së shëndetit mendor në shoqërinë tonë. Normalisht edhe mediat si ne në RTI do thotë e kanë efektin e vet në gjithë këtë të folur që bëhet. Mirë po të rinjet, fakti që nuk vishkojmë direkt të hoxha ose të psikologu, është pikërisht raporti apo lidhja ju e sigurt me antarët e familjes, qofshin ata prindërit, vëllezërit apo motrat. Ose me mbajt në shef, mos me lëndu po, këtë ras prindin. Po, po prapë se prapë, edhe nëse është ideja që mos të lëndohet prindi, prapë se prapë është një element, një qarje në raportet, që ka ndodhur në raportet mes antarëve të familjes gjatë kohës kur do thotë gjatë krimit të relacioneve nga momenti i lindjes, sepse secili njeri, secili antar i familjes brenda një familje ka nevojë të jetë i mirë kuptuar, ka nevojë të jetë i sigurt, ka nevojë të jetë i vlerësuar, sepse në momentin që ne i thojmë fëmijës, që e përmendëm pak më herët, krejt kërkon maca nuk të myt as ty, do thotë ti automatikisht pe vendos një barrierë mes teje dhe fëmisë tonë, edhe po i tregon që hej, ça do që ti, ç'kjo që ti e tua për jetu nuk është normale. Dhe po thonë që kjo lidhet pra me fëmijërin, që nuk e ke marrë parasysh. Gjithsesi. Po nuk do kjo nuk duhet të jetë dëshpëruese për prindërit që kanë fëmijë të rritur edhe me thonë tash unë e pas na kryj, pas na dështu. Gjithçka mund të rregullohet, do thotë gradualisht, me aq sa kemi kapacitetin ne me ndryshu si prind, edhe me u riqas me fëmijën tonë. Po normalisht që familja, në momentin në gjendje të flasim për dhimbjen e kokës, dhimbjen e dhëmbit, dhimbjen e këmbëve, çfarë do lloj dhimbje që ne e kemi përjetuar në aspektin ton fizik, kemi qenë në gjendje ta tregojmë përveç përjetimeve tona emocionale. Edhe kjo tregon një ecje, një hap përpara sa i përket çështjes së shëndetit mendor në shoqërinë tonë. Normalisht edhe mediat si ne në RTI do thotë e kanë efektin e vet në gjithë këtë të folur që bëhet. Mirë po të rinjet, fakti që nuk vishkojmë direkt të hoxha ose të psikologu, është pikërisht raporti apo lidhja ju e sigurt me antarët e familjes, qofshin ata prindërit, vëllezërit apo motrat. Ose me mbajt në shef, mos me lëndu po, këtë ras prindin. Po, po prapë se prapë, edhe nëse është ideja që mos të lëndohet prindi, prapë se prapë është një element, një qarje në raportet, që ka ndodhur në raportet mes antarëve të familjes gjatë kohës kur do thotë gjatë krimit të relacioneve nga momenti i lindjes, sepse secili njeri, secili antar i familjes brenda një familje ka nevojë të jetë i mirë kuptuar, ka nevojë të jetë i sigurt, ka nevojë të jetë i vlerësuar, sepse në momentin që ne i thojmë fëmijës, që përmendëm pak më herët, krejt kërkon maca nuk të myt as ty, do thotë ti automatikisht pe vendos një barrierë mes teje dhe fëmisë tonë, edhe po i tregon që hej, ça do që ti, ç'kjo që ti e tua për jetu nuk është normale. Dhe po thonë që kjo lidhet pra me fëmijërin, që nuk e ke marrë parasysh. Gjithsesi. Po nuk do kjo nuk duhet të jetë dëshpëruese për prindërit që kanë fëmijë të rritur edhe me thonë tash unë pas na kryj, pas na dështu. Gjithçka mund të rregullohet, do thotë gradualisht, me aq sa kemi kapacitetin ne me ndryshu si prind, edhe me u riqas me fëmijën tonë. Po normalisht që familja, në momentin, kryesisht njerëzit që vinë për seanca psikologjike, shumit 90% për i tyre fillimisht kanë shku të hoxha, që është mëse normale, edhe është e drejtë e njerëut më shku të hoxha, apo ku do qofë që a i beson që mundet me pas zgjidhje. Edhe këtu, normalisht që pjesë të depresionit, të angthit, gjithmonë, gjithë qështje shëndetit mendorë, lidhet me fëmirin, po lidhet edhe me çdo traumë që është përjetu gjatë jetës. Qofshin ato aksidentet e ndryshme, për shembull aksidentet e trafikut, apo ndonjë zjarr në shtëpi, për shembull djegja, po tjerë, divorci,
mes partnereve, apo ndikimi i divorcit te fëmijët e tjerë e tjerë. Do të thotë, çdo përjetim mund të shkaktoj depresion, apo mund të shkaktoj angst. Ne kemi raste, për shambull, kur vi njerës të cilët e kanë lënë problemi me vite të thellohet brenda tyre. Për shambull, nuk e kanë folë në shtëpi, edhe momenti që ti e përmende që i kalojnë faktor të shpisë, fshatit e që, do më thonë, kalojnë shumë faktor, edhe kalojnë të psikologu, do thotë, aty jemi të bindur që kanë kalu dhe vite shumë shpesh. Edhe, kur vinë, ata do thotë, fillimisht, ndodhë që kanë simptomat të angthit, kur fillën marja anamnezis një farë forme. Edhe kjo angthi që ata kanë përjetu edhe kanë tentu të ignorojnë me shumë ko, atëherë gradualisht ka fillu të shëndruat në momentet e caktuara, normalisht jo gjithmonë, në depresion. Si në depresion, përshkak se njëriu vazhdimisht ka pas përjetime, ka pas luftra në thojza, brenda familjes, brenda vendit punës, brenda lagjes, ku do qoftë, edhe mandej kjo lufta që është bu, vazhdimisht ka shkaktu angth, edhe tendenca që ti me zgjith qështje, të cilat ndoshta në momentet e caktuara nuk janë përgjithsi, apo nuk janë në dorën tënde, atër njëriu vjen në një fazë kur e lodhet, përshkak se e ka shpenzu komplet energjinë e ti, edhe bjen në gjendje të shuar, jesë një farforme, edhe që është depresioni në këtë rast. Edhe ndikimi normalisht, ndikimi i familjes është, roli familjes në këtë rast është që familja me qenë vigjilent kur shohin ndryshime të si cili antarë. Si mi pos të ndryshime të vajza po djali që mund të kënë probleme me angtha po depresion? Për shembull, fëmijët me depresion, apo të rriturit, po që kanë do të prindër normalisht që jetojnë bashk, jenë që fëmijo ka shumë probleme me u zgju në mëngjes. Do të a i zgjohet ndoshta i hap syt, edhe është zgjut, po nuk mundet me u zgju prej shtratit. Do më thonë është ideja që nuk sheh, nëse ti e pyet, ai nuk ka interes. Nëse ti tenton me stimulu, kemi me shku diku, kemi me shku me pa një film, kinema, kemi me shku në ku do qoftë që ti e din që ai ose ajo ka interes me shku dhe nuk shfaq interes, po ka qenë interes për të në kohëtëm e hershme, në të kaluarën, atëherë automatikisht që duhet me qenë vigjilent që mos me ignoru simptomat e tila. Sepse ka shumë raste për shambull që sidomos depresioni, kalon e heshtje. Edhe është problematik se kryesisht depresioni kur kalon i patrajtuar edhe kalon në depresion që quhet depresioni madhor edhe që ka shumë gjasa njëriu me pas mendime për vetvrasje, atëherë të thotë ndodh edhe vetvrasja dhe ne kemi pas ndoshta në momente caktuara njëriu në shtëpi, po veç nuk kemi arrit me e evidentu edhe me i pa këto simptoma. Edhe ndërsa simptomat e angthit sa i përket familjarve, në shumë raste, njerëzit me angth tentojnë në maksimum, luftojnë me veten, ta menaxhojnë para antarëve të familjes këto përjetimet me angthin, përjetimet me problemet e frymarrjes, djersitjes, mos aftësis me u ballafaqu me persona, me u ballafaqu me takime, do thot, vinë njerëz në shtëpi, vinë musafir, nuk është në gjendje me qëndru me njerëzit. Edhe shmanget vazhdimisht, e që të ne shumë shpesh, dhe thot ndodhë që ne, si shëshëri, nëse dikush largohet në prezencën tonë kër ne jemi musafir dhe disa antartë familjes, ne zakonisht përfolim se personi nuk po na donë, nuk po na prekë. Pa fillojmë të gjykojmë. Fillojmë të gjykojmë. Edhe këtu jenë sjellje që antartë e familjes e një njeri që vjen të ne njëherë në mujtë në vjetë, a i normalisht që s'mundet me po antartë e familjes, një personi cili ka qenë shumë i dashur, i cili ka qenë, dhe thot, ka pos dëshirë kër kanë ardhur njerëz, ka pas dëshirë me pas biseda e tjerë e tjerë, edhe tash vazhdimisht të nëton me u shmangë, gjithësësi të nëton me u shmangë, me ju i grupeve, me ju i takimeve, normalisht që këto ndryshime nuk duhet me i neglizhu. Pse disa persona nuk ja shprehin pra prindrëve, por një problem caktum, në këtë ras me angth apo stres, apo problemet bashkëshortore ndoshta, ja besoj një kolegës në punë apo një shoqës të shkollës apo fakultetit, por jo dhe prindrit të cilët pra i kanë rritë ata. Po, se cili njëri ka nevoj me undje i sigur që shtash edhe ma heret. E kjo siguri ofrohet kur dikosht të fol edhe ti i thu po të kuptoj shumë mirë. Unë e di që shti ndihesh. Që edhe njëri u fol me qatë person i cili të ofron siguri. Qoftë kolegu i punës,
qofsh një shoqe apo një shok jashtë shtëpisë. Edhe kjo i bjen që antarët e familjes, qoftë nana, baba, vllau, motra, nuk e kanë ofruar këtë siguri të personit. Edhe kjo është ideja që ne, që prindërit duhet të krijojnë lidhje të mira, emocionale me fëmijët e vet, të mos injorohen ndjeshmëritë e tyre. Pra po kthejnë ata emocionat që na e kemi injoruar. Po, vlerët janë edhe për fëmijët që duhet ta kenë një raport të mirë me prindërit, pa lidhjen emocionale, prindër fëmijë po, por edhe fëmijë prindër po. Gjithsesi, normalisht që duhet të jetë edhe dy anshme. Po nëse e marrim, do thotë prindi i ka kalu shumë faza të zhvillimit. Është më i pjekur nëse mund të them. Po, është më i pjekur, edhe normalisht që roli i tij është më i madh sa i përket krijimit të këtij relacioni, sepse ka shumë raste, për shembull, ju that më herët që ka raste kur njerëzit e mshefin përjetimet e veta të brendshme, nëse e shohin që nuk është diçka në rregull, e fshehin për të tjerëve, për faktin që nuk duhet me e lëndu. Edhe kjo është problem në vete, sepse trauma tona si fmi edhe gjendjet ju të mira të nanës, shembul po e marrë në këtë rast, përshka këta abuzimit ndaj babës, ne friksohemi se kemi pa skena ose kemi pa sprejetime as pak të mira në fëmiri, atëherë automatikisht fmija edhe kur rritet, vazhdimisht ka me urin me këndjenin, nuk po foli se mos ta lëndoj ma shumë. Edhe dhe me thonë kjo heshtja brenda vetës tonë, edhe kjo fakti që edhe në momentin kur neve na kërkojnë diçka, ne vazhdoj me thonë po okej në regull. Edhe kjo është problem në vete, sepse në shumë raste do thotë gjithë shka është ndërlidhur, asgjë nuk ndodhë për shambull për një arsye. Soj përket depresionit, angthit, apo gjithë të qështje të shëndetit mendor. Pra, është histori më e thellë. Është histori shumë më e thellë, edhe si cili e ka ndikimin e vetë atë. Kështu që familia, so ma shumë që e mbështet personin edhe tenton, mbështetja familjes është mu ullë edhe me bisedu me personin, me i tregu, unë jëmë të i vrejtë këto ndryshimet e ti, a ka mundësi me më tregu, dhe thotë, qka ti po ndjen edhe në atë moment, nëse dikush të thotë nuk po kam energji, shkort në gjuhën që është ne folim për ditëshmëri, mos ja bën bajat. Në momentit që ti ja bën bajat, që ti e neglizhën, automatikisht ke kriju ekstra barierë edhe nuk ke arrit kur farë zgjidhje. Në momentin që ne nuk e shohim që problemi është i thelluar, do thotë që personi ka kalu 2 muaj me të njëjtat ndjeshmëri, normalisht që rekomandimi apo referimi te një psikolog është mëse i nevojshëm edhe i duhuri. Pra tëra, kjo vjen pasi që prindet nuk e marrin parasysh një ankesë apo një sjellje të një fëmije. Pastaj fëmija në këtë rast apo i rrituri, nëse po përgjigjësojmë si fëmijë, pra detyrohet që në prezencën e prindit ndoshta me shfletun në telefon një psikolog çfarë po thotë, ku se ka fakt prindin oft. Po, e njëjta vlen edhe për çiftet. Shembull, se ka raste kur çiftet do thotë nuk janë të hapur mjaftueshëm me njëri tjetrin. Edhe fakti që nuk janë të hapur do thotë e stopojnë veten nga të treguarit për ndjeshmërit e tyre. Edhe kjo ndodhë për faktin që do thotë ndihen të pasigurt. Edhe kjo e njëta siguri që ne e kërkojmë nga prindërit, që ne e kërkojmë nga shoku, shoqja, të njëtën siguri ne duhet ta kemi edhe nga një rreu i jetës me cilin ne e kalojmë jetën tonë. Sepse kur ne stopojmë veten, edhe pse në raportet në çift, është më e vështirë të fshihen gjëra që shfshihen prej antarëve të tjerë të familjes, sepse normalisht që raportin e çift është raport më intim se raportet me njerëzit që i kemi të tjerë. Po sidoqë të jetë, do të thotë, ne friksohemi se tjetri, partnerin këtë rast, mund të na shohë si person të dobët, por në fakt nuk duhet ta shohim ashtu. Ne duhet të tregojmë edhe nëse do të thotë burri ose gruaja në këtë rast për shikuesit, ju tregon se nuk po ndihet mirë, pavarësisht se ka mendime negative që sot janë tepër evidente, gjithë shumë çka fillon nga mendimi. Edhe unë shpesh e them që mendimi është diçka domethënë komplet e pa bazë. Një mendim që na nuk e shohim, ne japim qaq shumë peshë te vetja jonë, sa e lejojmë që me na menaxhu jetën. Një mendim negativ, një ankth, se ankthi kryesisht mendimi për të ardhmen. Ne e lejojmë, nuk po shkoj sot për shembull atje se ka me ndodhë diçka, ose e ki një mendim negativ dhe do më thonë një mendim pa bazë, që në unë as nuk e shoh, as nuk e preki, më stopon
për realizimit të shumë aktiviteteve të dobishme për veten apo për shoqnin. E kjo është ideja që nëse partneri, gruja ose burri ju drejtohet që nuk po ndihet mirë, që ka mendime negative të parësyshme, kuptojeni, tentoni në maksimum e ofru siguri që ajaj apo ajo, çka do që ndjen, është në regull, sepse gjithmonë frika jonë, kur për me i shfaq problemet e shëndetit mendor, lidhet me faktin që të tjerë nuk kanë me na kuptu. Edhe, do thot, mirë kuptimi nga tjetri, neve na nxit, është pothuaj se një përqindje madhe e zgjidhjes, sepse neve na lehtëson me kërku ndim nga profesionisti shëndetit mendor. Edhe kur një reu shkon te psikologu, atëherë është ne gjithmonë thojmë që është 50% e zgjidhjes në farë forme, sepse aje ka marrë hapin të pak të nështë vedisu që ka nevoj për mbështetje. Edhe kjo do thotë është kryesisht edhe saj për këtë qështë. Të qështë e komunikimit edhe në raport prindër fëmijë, por edhe mes bashkëshortëve, pa ka shumë ankesa, sigurisht që ju keni pas pacient dhe dini se ka mungesë komunikimit edhe në raport prindër fëmijë. Ma dje dëgjojmë raste që prindi fëmijën mund të ashen në mëngjes kër shkon në shkollë ose në punë dhe më nuk e takon. Mund të takon kalimti në koridor të shtëpisë, ose mund të takon të sofra apo të kuzhina ku hajnë bëk një 10 minuta, 15 minuta dhe pas ta fëmija shkon dhe mbyllët të në dhomën e tia po të saj dhe ka komunikim shumë të pak të mes prindrëve. Njëkësisht dalon shumë kuptohet të komunikimin me qifët, por shofëmi besoj që ju ka hasë ju me pa në sheshe, në qytetë ndryshme që qifëti pra dytë në karige, kanë kafët para vetës dhe që eshim e dikën virtualisht telefon, por jo edhe me atë që ka për banë. Kjo në emë është problem... Kjo pak e gjatë për... është problem shumë aktual, edhe është problem, nuk është, do me thonë, është për faktin që ne është shumë e vërtet që se cilit në ndodhë, me po qifte, për ndoshtë të ndonjëherë me qenë edhe vetë në ata, protagonistët e kësoj pamje, që me qenë diku edhe me qenë qoftë me shoqëri në telefon edhe të bisedu do të me dikon virtualisht. Në fakt, ne instiktivisht kemi fillu me vlerësu ma shumë anën virtuale të jetës, një jetë virtuale, se sa jetë reale. Dhe kjo po ka ndikime te për të mdoja. Këtu e kisha marrë e kisha të regu një shembul, dhe thot, edhe normalisht që vetëmia gjithmonë, unë e thashtë edhe pak ma heret, shumë shpesh, baza e shumë problemeve të shëndetit mendor, vjen prej mendimeve. Edhe mendimet, ku ne diskutojmë, ne dhe thot po diskutojmë edhe mundësia që ne me mendu është me oltë. Kjo është do të thotë ndikimi anës sociale të individi. Kur ti ke bashkëpunim me njerëzit e tjerë, mënyra që ti ke me te i kalu, është ndoshta ndonjëherë më e lehtë. Apo nuk ke më shumë vështirësi me u ballafaqu me problemet e shëndetit mendor. Ndërsa nëse ne qëndrojmë zakonisht vetëm në dhomë, atëherë normalisht që të mundësia për me u ballafaqu me problemet e shëndetit mendor është më e lartë, sepse vetmia jep më shumë hapësirë që ne t'i nështrohemi të menduarit. Edhe nuk e kemi dikë afër që me na stopu ato. Edhe mandej si ato muret që i kemi kriju në realitet fizikisht, i kemi edhe në aspektin normal të funksionimit. Edhe nëse jemi prezent fizikisht, ne i kemi thonë jo se s'ja vlen të që ndjesh, ashtu se sa njerës jenë kontë mërzitur, ju kanë vdek, kanë dodhë kjo, edhe i kanë jetë a vazhdan. Do thot, i njërimi. Përveç anës fizike që jemi të i kryu këto muret, që po mendojmë që kemi arrit, ne për i kryojmë edhe muret, do thot, barjera tona edhe në aspektin real tjetës tonë të komunikimit. Kështu që një komunikimi mirë, një hapsirë për me jopë një tjetrit, hapsirë dhe me kuptu tjetrin, që shaj pëndjet, mos me i njërun djeshmërit e tjetrit, pavarësisht që në sytë tonë ato në djeshmëri mundet me qenë shumë të pa baza, shumë të pa vlera. Por, do të thotë, duhet t'i vlerësojmë si në djeshmëri të ti, apo të soj. Në këtë formë me kriju një zonë të sigurt që individi që i ka këtu në djeshmëri me folë me ne dhe mos me u izolu ose mos me undjej pa sigur që me dalë me folë me dikon jashtë shtëpisë. Një pytje për fund, psikologët apo psikologët janë adresë e shumë personave që kanë probleme të ndryshme, një kësesh edhe haqëllarët, por nëse a kanë probleme psikologët dhe ku i zgjini problemet e juja jo? Po. Apo e flesni vetës? Po, psikologët normalisht që kanë edhe psikologët
që kanë qenë me renume botërore nga themelimet e para të psikologjisë, janë njerëz të cilët tash në librat e tyre apo dhe psikologët e mirëfill të sotëm botëror i ndajnë përvojat e tyre apo eksperiencat e tyre me problemet e shëndetit mendor. Ne normalisht edhe ne nuk jemi të bllokuar 100% prej çështjeve të shëndetit mendor. Bile jemi kemi më shumë gjasa ta atakohemi, duke pas parasysh që se cili tregim i personit përballë nesh na atakon neve automatikisht. Po mënyra që ne normalisht që ne vazhdimisht trajnohemi në mënyrë që të aftësohemi dhe që të përballojmë gjithçka sa më mirë të mundshëm, po dhe ne normalisht që i kemi supervizione që ne i quajmë, që ne të aty ndojmë shqetësimet tona si njerëzit e tjerë që shkojnë të psikologu. Pra, jo keni probleme. Gjithsesi, 100%, mos më shumë se të tjerë, ndoshta. Atëherë se kemi edhe problemet tona, apo edhe problemet e të tjerëve. Falenderoj shumë që ishe pjesë e këtij emisioni. Ju falenderoj edhe juve, ishte shumë kënaqësi. Të nderuar shikues, kaq për këtë emision, deri takimin tonë të radhës, mirëmbesh. Thank you.